Betohen se të luftoj për zhdukjen përfundimtare të rebrenjve, rof nazizmi, rof fitoria. Kështu citohet në një betim të shkruar të gjetur në shtëpinë e zëvendës kryetarit të agimit të art Christos Papas gjatë një kontrolli policor nga autoritetet greke. Publikimi i fakteve u bën nga gazeta greke Protothema, e cila publikoi edhe dy foto të Papas, në njërën prej të cilave ai shfaqet duke bërë përshëndetje naziste i veshur në uniformën hitleriane, ndërsa në foton tjetër Papas bën shenjën e betimit pranë flamurit nazist. Betimi që premton besnikëri dhe respekt ndaj kushtetutës dhe Rajhut Gjerman u gjend mes vendeve personale të antarit të agimit të art, i cili vazhdimisht kishte mohuar lidhjet me ideologjinë naziste. Publikimi nga shtypi grek i këtyre fakteve vërteton aludimet për partinë e agimit të art si parti me ideologji naziste, antarët të së cilës e kanë cilësuar veten përpara gjykatësve si nacionalist grek dhe gjithmonë kanë mohuar ndonjë lidhje me nazizmin. Ndërsa populariteti i agimit të art sa vjen e bie, autoritetet dhe shtypi grek kanë ndërmarrë një hetim të gjerë ndaj partisë. Dosja penale antarëve të së cilës është e mbushur me akuza për vrasje, propagandë naziste dhe proraciste në shtetin grek. Materialet e gjendura ushtohen provave të tjera të gjetura më parë në shtëpinë e Papas, si librave mbi Hitlerin apo flamujve me svastikën naziste, që tregojnë qartë për kushtimin e tij për nazizmin.